Projekt i ri që po zbatohet në njësin administrative Kolsh të bashkisë Slesh ka të bëjë me ndërtimin e trotuarit të ri që lidh qendrën e kësaj njësie me qytetin. Në këtë projekt të financuar nga të ardhurat e bashkisë, veçngritjes së trotuarit me gjatësi 1 km dhe gjerësi 3 metra është planifikuar ndryqimi, gjelbrimi dhe instalimi i linjave të internetit. Sipas administratorit të njësisë Kolsh, Fatjon Zefi, zbatimi i këtij projekti është mirëpritur nga banorët, pasi përmirëson cilësinë e jetës në komunitet, eliminon aksidentet rrugore të ndodhura në këtë segment dhe rrit vlerën e pronave të poseduesve. Ky është një projekt i riabilitimit të trotuarit nga qyteti deri në njësinë administrative Kolsh, me gjatësi rreth 1 km. Projekti përfshin trotuar, ndriçim, gjelbrim, si dhe sistemin e ndriçimit dhe futjes së tubave të internetit, që nesër pas nesër mos kemi probleme me prishjen dhe dëmtimin e trotuarit. Banorët janë shumë mirënjohës, falenderojnë bashkinë Lezhë, për shkak se kjo zgjidh përfundimisht problemin e aksidenteve, që nuk kanë munguar shpeshherë. Gjithashtu, ky projekt i rrit edhe vlerën e kësaj zone, vlerën e pronave. Deri në këtë momente kemi arritur në përfundimin e lotit parë me gjatësi rreth 300 metrash dhe do të vazhdojmë deri në fund bashkimin me qytetin. Zbatimi i këtij projekti flet qartë për angazhimin që ka Bashkia Lezhë në përmirësimin e rrjetit infrastrukturor, jo vetëm të qyteteve Lezhë-Shëngjin, por dhe të njësive të saj administrative. Në këtë qasje të re, njësia administrative Kolsh po bëhet pjesë në rrëshimeve të mëdha infrastrukturore që po pson i gjithë territori i Bashkisë Lezhë.